shkruan Adrian Sulo. Tashmë është më së e qartë që kuvendin kombëtar të PD-s nuk e pengon dot as Veca Liberisha, jo më Lulzim Basha. Një sy as pak i vëmendshëm e kupton që tubimet nuk janë të sforcuara dhe fryma anti-Basha ndihet kudo. Nuk mendoj se në këtë proces ka ndonjë merit të madhe Sali Berisha, ai vetëm sa iniciou revoltën që zgjente prej vitesh në Partinë Demokratike. Një pjesë e mirë e pjesëmarrësve të foltoreve padyshim shohin Berishën si mundësi për t'i kthyer në pushtet, pasi reputacioni i Lulzim Bashës është në kuotat më të ulta se kur më parë. Po, a është kjo arsyeja që mbush foltoret? Mendoj se jo. Edhe njerëz anti-Berishë janë bashkangjitur foltores. Politikanë të rrëzuar nga kali nuk mungojnë, por edhe intelektualë të rinj me integritet janë në kuvendin e madh të PD-s. Mund të rendisësh me 10 arsye se pse po e mbështesin kauzën e Berishës, por më e qëndrueshmja, mendoj se është kriza e përfaqësimit. Në PD prej vitesh janë prishur rregullat e lojës dhe antarësia nuk është element vendimmarrës. Kjo ka sjellë edhe krizën e përfaqësimit. Në fakt privatizimin e partisë më parë e bëri kryesocialisti Edi Rama. Ai largoi pothuaj të gjithë drejtuesit lokal, më pas u kujdes për listën e deputetëve dhe në fund për qeverinë. Rama, në dallim nga Lulzim Basha, u tregua më racional. E filloi betejën me të vegjët e bazës dhe më pas me deputetët, por në dallim nga Basha, Rama i shpërbleu ata që largoi nga parlamenti duke i emëruar në proposte të rëndësishme ekzekutive, të mirë paguara. Tek tuk vetëm ndonjë kokor ngriti krye e madje disa syresh, që mendoi se prodhonin vot, i riktheu sërish në parti. Duket se Lulzim Basha leksionet i merr nga Edi Rama vetëm se padurimi për të ndjerë plotësisht kryetar, sot po i rrezikon karrigen e kryetarit të partisë. Asnjëherë se kam kuptuar se si mund të largosh me një të rënë të lap si dy nën kryetarët, Astrid Patozin e Josefina Topallin, të cilët as nuk ishin përzier në ekzekutiv, ndoshta me ish ministrat veproi drejt, po me të tjerët shpati. Si mund të largosh edhe kryetaren e gruas edhe kreun e FRPD-s me një listë gjatë me deputet dinjitos? Kjo dhe vetëm kjo, mendoj se është arsyeja që jep forcë foltore së Berishës. Është krejtësisht legjitime të kërkosh të marrësh vot besimin e antarësisë në rrugën e karrierës politike. Në fund të fundit, kush është Lulzim Basha që të vendos për të ardhmen time tuajën? Mund të ketë vendimarrje në forume, sondazhe, ku ta di unë se çfarë, për të provuar sa vlen një politikan, por jo të vendos Lulzimi aq më pak kunati i tij. Partitë politike shqiptare janë zhdëruar në parti thellësisht klienteliste dhe kjo histori duhet të marrë fund. PD nuk e kapi problemin, thjesht plaga e inflamuar shpërtheu qelbin. Shpresoj për mirë se vendi ka nevojë për një opozitë dinjitoze. Lutem që as Berisha as Basha të mos jenë në krye të saj. E vërtetë është se standardet demokratike të funksionimit të partive janë përkeqësuar së tepërmi. Ishte vërtet më mirë në kohën e Berishës dhe të Fatos Nanos. Askush nuk bëhet dot deputet pa kaluar në filtrin e bazës. Sot jo vetëm që s'pyetet askush, por për të qenë deputet apo në ndonjë post ekzekutiv që gjeneron para, duhet votosh më parë tek liderët e partive, në euro sigurisht dhe shifra mbi 100.000. Për ironi të fatit, sot kauzën për t'i kthyer vendimarrjen antarësisë e ka marrë një nga përfaqësuesit e kësaj krize. S'mund të më thoni që Lulzim Basha nuk e solli në krye të PD-s Berisha dora vet. Më duket e tepërt nëse më pyesni se cilët janë përfaqësuesit e tjerë të krizës, ata që keni duar trokitur për 30 vjet me radhë, janë padyshim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.